A? Sot nuk jam tu kesh. Po, pe vrejt që si tu kesh, vish deshta më thonë. Me kalzu drejt, nështa mirë, po mu s'më pëlqe. Qka s'më të pëlqen? Gjyra bord. Po të pëlqen gjyra bord? S'po të rika dhe mirë. Ani, shqyr që e ku marrë dhe një fustan tjetër, tash për shkoj mundru, gjatë klipe. Oke? Qyrë tush, amon. Oj, disa, unë të kujnë për muve, se ta shumë që qkon shumë. Jo, une se du në gjyrin e bord, për që ta edhe kur t'ja shet dikuj, së më pëlqen. Një mënu me përshtoat sa med me shpirtin. Ina gotë të këtë parë. Ja, mirë po do kështë e pëtjes. Edhe ti sa med po do kështë mirë. Hajt, qënë janë kom të shojmë krej qështë po do kështë? Qënë janë kom? Unaj... Hajt, silu njarë, silu pak. Va, dojnë të rëpitja për familjë. Zhe edhe këse. Që gjithmonë shkëllqen. Gjithmonë, stilin e ki fire. Falinderit shumë. Tregon të ashtë që shion kon ditët e tua. Kanë qenë flake dhe edhe ditët. Pej ditës parë që kom hi, deri sot mirë, s'kam vrejtje. Pej ditës parë, këto ditë e fundit? A? Këto ditë e fundit? Këto mirë janë konë edhe më mirë. Mira? Po, janë konë do momente këgjo. Po, po, t'kena po. Zanzi. Ja ke njësë mi përjetu do momentet mirat e atë. Po, po. Me femna, me sene, me putje, me... Me twerke, me gjithë shka. Po, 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 po. Po, dhe sa me, ta më për qefin tënë, ta më për qefin tënë. Po, shumë mirë që... Ta më si turist ardis. Ja ka një skate mi moj denimet, shumë mirë. Qaja. Mu po më vjen mirë që më përgjësi pas ka qenë një jave qetë për juve, një jave mirë. E dini që në primin e fundet kemi pas largimin e njonit prej banorve. A i ka qenë Ljaoj, cili është dasht me Leon Garen për shkak të disa problemeve jashtë shpisë si s'ma jo. A u këthuja betë, Ardis? A i ka ma një vendim. Atë vendim, ja u të regonë mësë mire aj. Kush do me dalë të dera? Une! Une! E ki, ki këturë! Ska në vëjë për qafime. Ka? Ska në vëjë për qafime. A dretar? Mirë se erë. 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 Mirë